Rrjeti më i madh social Facebook shumë shpejt të kuotohet në bursën e Nasdaq në indeksin e 100 kompanive më të mëdha jo financiare të kuotuara. Sipas New York Times, në muajin maj me simbolin FB, ky rrjet do të hyjë në tregun e titujve high-tech, i konsideruar si një nga operacionet më të mëdha aksionere në historinë amerikane. Deri tani, gjigantët e teknologjisë kanë preferuar të drejtohen Nasdaq, por zgjedhja e Facebook prej saj është konsideruar si një operacion i shkëlqyer. Ndërsa është duke pritur ofertën publike të blerjes, Facebook po zgjidh disa probleme ligjore me motorin e kërkimit Yahoo. Gjithashtu, rrjeti më i famshëm social ka pezulluar shkëmbime tregtare sekondare deri në pritjet e futjes në bursën e Nasdaq. Në shkëmbimet e fundit të Facebook në këtë treg, 150.000 aksione janë shkëmbyer me një çmim prej 44.1 dollar me një vlerësim indirekt në 103 miliard dollarë. Sipas autoritetit të mbikëqyrjes së tregjeve financiare, Facebook parashikon të fitojë 5 miliard dollar, ndërkohë që analistët mendojnë se shifra mund të shkojë deri në 10 miliard. Kështu, rrjeti social i krijuar nga Iriu Zuckerberg i ka tejkaluar parametrat e kërkuara nga ligji amerikan mbi bazën të cilit një shoqëri që të kuotohet në bursë duhet detyrimisht të arrijë 500 aksionerë.